Ndashëm me Sazanin, shohim në një kshu profesorin ton. Me kë profesor? Ata që Karaburunin, ai që po fjalë shipë. Po le ta thot Ola fjalën, apo pse pse thuat i emrin? Ja se thot Ola. Hapa me se të thras. O profe. O profesor Karaburuni. Qëshim ja. Mirë si jeti? Si kalon ja? Mirë faleminderit, janë në punë, çfarë bëjmë? Si ke qendi? Punoni, punoni nga çik, punoni. Po ti ke punoj çik plazh apo? Çfarë plazhje? Se kjo vapa. Ta plazhje. Çe plazhi po bëj çik plazh ropi se është ver. Kur do bësh 90 orë? Po ku ka kohë për plazhat ti, djale, ti, Gjoti djale? Sa kohë? Gjoti, ku ka kohë për plazhin? Ne po merrem me studimet ti. Po mira, mund të shkruash edhe në shezlong, frymzohesh më mirë atje duke parë me tanga me gjëra. Atje shpërqendrohesh ti. Je keq. Po bëj edhe një libër tani së fundmi ti. Po çe libri? Libri titullohet Vapa. Vapa, për efektet ansore për këto, nga se vjen e kështu gjonesh? Jo, jo, flet për vapën. Si quaj metjen, jo. Jo, e thot që është shumë vape. Po tani... Shumë vape. Nisi. Që shkri liber, ma. Ate do ta shikoni kërë shfletoni librin ti. Mirë, mirë, opresor, ajde atë une i laftë të rita një të rikto. Ashtu, ashtu ti. Pra ta që u lidhëm ditë flasin tani ti, unë do t'ju them qytetet europiane ti që janë të tera në Shqip. Edhe emrat, emrat. Vetëm janë qytete shqiptare, domethënë që kanë origjinë shqiptare. Ore, janë zbuluar, janë krijuar, janë emërtuar nga shqiptare. Dortmundi që ka nga shqiptare? Ja, Dortmundi, se çu duket ti? Si duket? S'duket shqip apo? S'duket shqip, a? Do ta mendosh ai shqiptar sa ka shkuar atje dashur. A ju shikoni nga syta? Ju shikoni nga syta që duket që nga emri që është shqipe. Po na e fui pak. Ça bënte Skënderbeu kur zgjidhte ushtrinë? Të mundë e dorë, re. Dorë, dorë, të mundë. Po pëse bëshë mundë e dorë e ndërët mundë? Mundë. Po, po, si... Në faqë, që ti kanë Gjermanët me mundin e dorës, apo? A i që te me lojti dorët mundin, u mundet të terve dorën di. A, që shi. Edhe fiton dhe gjithë mundi, edhe e quajtë në dorët mundi. Eshë, shqip. Po, hajtë vemi të qytetit Dortmundit. Po, pra, të qytetit mundin dorë, pra. E ka, duhet ke qenë shqiptare, me shumë mundësi, e? Po, pëse, qysheshe? Mua fakt s'më bëri për qeshur kjo fjala, po ne. Po si për qeshur, më është studimë. Ashtu. S'ka për qeshur. Ashtu. E më mirë. Ja, jemi... Ja një gjë të bën për qeshur. Milano. Dhe Milano është Shqip? Ja, se që qeshe? Milano. Italishtë? Qa lande në një, në një gjë, atyje? Ja. Po si. Në i korqarë. Qyti, qyti, kur vati qyna Shqipëria ti që vati atje në Milano ti, rrethoj ca prona atje qyti. A, toke dzanu. Vuri atë tabelën di toke dzanu, e i thosh ata, ore, kush, ku gjete ti, qush i mori ti këto, kush, Milano, thaj. Milano. Ka lënë, dhe me thënë. E, ka lënë. E, Milano. Ka qenë nga korqa, i ka thënë për tokat, e, kush ti, kush i mori. Po, Milano, kush e ti, kush e ka lënë, e ka thënë, e, e, e. Si shte, nuk është Shqip. Ku gjete pronat Milano, Milano, ingeli Milano është Shqip. Po, shumë Shqip është. Po, duket pra Shqip është, a i ta shpjegoj. Po, qa duan me? Mirë, mirë, okej, profe, faleminderit. Do një qytet tjetre. Po, ka me, akoma? Ua, Lisbon, për shemu. Lisbon? Lisbon, e, Galis. Lisbon, si bje? Në i gjo që zbën, është, se s'ka mundë. Ha, Lia? Kua është Lisboja, në Portugali? Nuk e kap të së mundje Lis. Jo. Si bje? Po, qa? Në Lisbon, ti? Nuk mbin Lisa. Jo. Mbin Lisa, më, mbin. Lisa, më, në të pëmë. Kur erdi që nga Portugalia ti që erdi që, erdi aty që, i tha ota, qa bëhet në gjo atje? Lisbon, tha toka atje. Lisbon, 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 Lisbon. U takua që me i shoka dy të pedonalja ti. Pedonalja Lisbon. Ashu. Doni me? Aty bëhet kjo. Jo. Po mi na e dhe një, haj. Kemi qytetin e Vjenës, ti. Këtë e dim. Vjenë. Ha, vjen, vjen, po, ha. Kush vjen, ta, po? Kush vjen, ta? Vjen, vjen njerëzit. Ha, jo, vaj, as duket mirë, pa, nese. Ha, ja, ta bëjmë që duket mirë, eh. Po, nashi. Jo, prap nuk duket, mirë. Nese, njerë, e dim që është vjen. Ashu. Kush erdi, mo? Vjena është ka qytetet më të vizituara në boti. Edhe ata që ishin atje, thoshin, o, qa bëjtë shu, vjen, andej, vjen, këtej, vjen, andej, vjen, këtej, vjen, andej, vjen, këtej. Ingeli vjen, është Shqip. Shqip është. A, mirë, mirë. Doni me. Jo, jo, jo. Ate se gjunas e vapa. Kupton? Kemi... Efektet ansore. Kemi qytetin e Malmos. Jaket. Malmo. Malmo. Qyteti Malmos. Ha. Ha. Êshtë Mal. Si është të ndihë? Malmo. Ashu. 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 Vajti që në svediti. I tha. I tha. Ha. Êshtë bukur të ndihë. Malmo. I tha. Amane. Malmo. Malmo. Ska gjithë. Edhe ngelli Malmo.
Një liqë di, po mirë, la kur u shpik kjo malmo që është po Suedinë kishin shpik përpara. Po se dinin ata, nga ta dinin ata, u shpik malmoja një herë, pastaj u shpik Suedia. Aha, po qyteti pas po shteti. Si. Ashtu. Bukuresht për shembull. Ishte njëri që vajte në Rumanitë. Bukuresht. I than ata, si jesh? Bukuresht atje thaj. Ishte ka Pogradeci kë? E kuptuam, e kuptuam fjalën. Ha, apo na Korça, na Fierë. Keni ndonjë kundërshtime? Jo, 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 jemi në rregull. Keni studioni, studioni, mo miklin plazheve mua. Unë studioj gjithmonë profesor, librat e tu i kam lexuar, i kam vau palë atje në shtëpi. Të lumti, të lumti, ja ti je njëri ti. Mirë, faleminderit. Sa lan leshën për plazhe ti, për Shitërport. Shikoj sa tash u çik deri aty në të lidhen me më vonë po që sa tash. Po, se ashtu. Jo, pa ashtu, dashu pasaj. Emi po që. Ora mirë, mirë ka ky. Mirë. Natën, natën. Studiojnë në qikëra? Po, po. Pa merak.